Unë një tri fjali e... Se o shumë interesant të analizat. Qysh dojmë me trajtu në këtë kryeministrin tash, i cili është tu e negociut njëtën qështje. Do me thonë, që si ndryshimi, unë nuk besoj që ka psu në i kush. A ka psu në i kush që si ndryshimi? Zote Kajtazi. Ata që kanë qenë në pushtet, ata kanë hynë në këtë dialog. Dhe kanë siel këtë dialog dere aty ku e kanë siel. Dhe i ka ardhë koha me marë dikush tjetër. Dhe kure ka marë këtë dikush tjetër, qëfar kohje i ka dhonë këti dialogu, cili ka qenë rezultati deri tashëm, dhe cili është rezultati që na po e presim. Unë pajtona me Dardanin, që e kam thonë 10 herë, që na duhet me hjekë qafe Sërbin, dhe nuk duhet domosdoshmërisht me insistu në njohje prej Sërbis. Në këtë fazë, të pakten. Kemi momente tjera, veni po ecë, Evropa po ecë, gjithçka po ndryshon edhe në një moment tjetër... Ju po thoni se Kurti ka ndryshuar dhe po pranon tash asociacionin. Po nuk ka politikanë që ka ndryshuar ma shumë, re? Prej një qëndrimi radikal që ka qenë atje, kam rrinët njëjtën pikë. Kurti është ai që ka ndohë sovranitetin e Kosovës me Sërbinë, sovranitetin energetik. Ja. Po. Kurti është ai që... Eronë nuk jo, drama, falë se po është... Unë tjetë e vërtet, edhe pësë është eronë. Jo, nuk është e vërtet, jo, nuk është e vërtet, sepse e letra të shkrua. Kurti, kurti, është eronë e bëtë pa vërtet, ga. Jo, po, e vërtet është e letra që është publike, jo, për e nërë shi... Kurti më romë, s'ta kryon një fjali e kom gazë. Kosova e ka pavarësu sistemin energetik. Vesta krybre edhe një fjali e kom. Kosova është lidhë me sistemin energetik Shqipnis. Kurti më romë u marrë vesh me Sërbin, mos më zbatu ligjin. Më thonë, këto ndryshime, kush i ka bo këto ndryshime? Êshtë pajtuar në Sërbin që të mos zbatuat ligjin. Absolutisht që po. Deri një afat caktuar. Mirë po. A ke deri dje, a ke deri dje që është ligjore? Ju përpoharoni që keni edhe një ligjit e Kosovës. Ligjën e marveshës 2013, po harroni këtë puna. Mi ligjën e Kosovës. Po, mi ligjët, o marveshën ndërkumtare, apo shë që s'po e din. Po, ndëgjëm, veç, a bëjnë pytje, kush ka qenë kundërshtari?